Rritja e sigurisë në komunitet ka bërë bashk sot aktor dhe faktor të ndryshëm të shoqërisë civile, por edhe përfaqësues të pushtetit vendore lokal dhe policisë së shtetit. Konferenca rajonale për këtë fenomen është drejtuar nga prefekti Qarkut Odise Kote, I cili ka kërkuar bashkëpunim dhe tolerancë zero për çdo person që cënon sigurinë publike. Fjala e kësaj konference është parandalimi I të gjithë veprimtarive, I të gjithë kontingjenteve, I të gjithë rrisjeve të cilat e çojnë qytetarin drejt kundravajtjeve administrative, penale, drejt krimeve të mundshme. Ne besojmë se qytetaria e rajonit të Gjirokastrës, pra e krejt qarkut të Gjirokastrës, tradita e saj është një traditë promovuese ndaj vlerave më të mira qytetëruese, është një traditë edukative që e ka në ADN-n e saj dhe ne synojmë që përmes përbashkimit të gjithë tyre faktorëve, shkëmbimit të informacionit, punës së përbashkët si një ekip dhe si një grup, të kemi një rajon të qetë, pa probleme, të kemi një rajon ku jeta të jetë e shëndetshme, jeta komunitare të jetë e shëndetshme dhe sigurisht një rajon ku punohet me djersën e ballit, me ndeshmëri për të rritur standardin e jetesës dhe për të edukuar qytetarë të denjë për në bashkimin Europian. Krerët e bashkive kanë raportuar për para këti takimi për punën dhe projektet që janë ndërmarrë në këtë drejtim. Përveç fondeve të bashkisë dhe fondeve të taksapaguesve Gjirokastrit, po punojmë shumë fort edhe me donatorët për të marrë dhe për të hithur fonde, për të ofruar thash shërbime më cilësore për këto grupet dhe këto target grupe, që jo se kanë qenë deri më sot të aneksuar ose bëjnë një diferencë nga pjesa tjetër e komunitetit, por patjetër për atë specifik që këto kanë, duhet që të fokusohemi më shumë dhe mbase edhe mbështetje financiare të jetë edhe më e madhe. Në fillim të këtij viti ne do fillojmë subvencionin e kredive dhe qeras për familjet, një subvencion edhe një proces I ndërprer për vitesh, që pa tjetër do të ketë tash si target group edhe gjithë këta familje, këtë pjesë të komunitetit tash që ka më shumë nevojë për mbështetje financiare. Që policia rendit, policia bashkiake, gjithë institucionet do bëjnë pjesën e vet, po këtu rol të rëndësishëm edhe të gjithë bashkë duhet të punojmë. Ka arsimi, mirarësimi edhe ajo çfarë ne edukojmë tek fëmijët tanë. Roli I Këshillit Vendor të Sigurisë Publike është rritur, por është edhe borxhim me krijimin e një fondi të veçantë për sigurinë në komunitet. Përfshir këtu çështje që lidhet me emergjencat civile, vendosja e pajisjeve monitoruese teknologjike për ndikuar në identifikimin dhe parandalimin e ngjarjeve kriminale dhe qytetarëve rrezikshme ndarë. Është viti I dytë që bashkia në funksion të emergjencave civile ka vendosur një fond të konsiderueshëm nga të ardhurat e veta. Në vitin 2021, këtij kontributi në buxhetet vendore I shtuar një fond I kushtëzuar nga qeveria. Hapi parë konkret në bashkinë tonë është bërë me vendosjen e kamerave sigurisë në institucionet arsimore, duke u mbështetur nga donatorë të ndryshëm. Funksionimi për 10 vitesh I zyrës kundërdhunës dhe mbrojtjes së fëmijëve dhe hapja e stresës së viktimave të dhunës me mbështetjen e PNUD-it janë një tjetër arritje ndaj faktorëve që ndikojnë në sigurinë publike. Do të themë mundësi financiare janë ato që shpesh të mbojnë për realizimin e disa hapave. Ne do të vazhdojmë me zbatimin e detyrave të dhëna për forcimin e sigurisë publike që konkludojnë në. Me mbulimin me kamera, monitorimi aksit kryesor të hyrjes në qytet dhe akseve rrugore të qendrës urbane, duke bashkëpunuar edhe me policinë e shtetit, fuqizimin e bashkëpunimit të policisë bashkiake me strukturat e policisë së shtetit, por unë këtu do të theksoja që është e rëndësishme që të rishikohet edhe ligji për policinë bashkiake. Fuqizimin e kapaciteteve të këshillave vendore të sigurisë publike nëpërmjet trajnimeve për çështjet e sigurisë të komunitetit, si dhuna familje, kriminaliteti, siguria në institucionet arsimore. Mund të punojmë akoma më shumë në ndërgjegjësimin komunitar dhe vendosje një bashkëpunimi të qëndrueshëm me të gjithë aktorëve vendor, përfshirë shoqërinë civile, policinë, shërbimet sociale, komunitetet vendore, arsimin në çështjet e sigurisë publike në nivel lokal. Ne kemi miratuar të ardhjë veprimit të Këshillit Vendor të Sigurisë Publike të Bashkisë Themelore prej 2 viteve, 20 dhe 21-shit. Cilat kanë qenë çështjet më të rëndësishme që kanë shqetësuar të Këshillin e Sigurisë? Dhe cilat kanë qenë problematika që kanë sjellë caktimin e prioriteteve? Parandalimi
dhe lufta kundër kultivimit të kanabisit. Kemi filluar me hardzimin në zonave të rritmeris lartë të kultivimin e kanabisit me i bazë të dhënash të individet të përshirë të vite, kontroli efikas të teritorit në përmjet angazhimit dhe koordinimit të gjithë strukturave përgjegjëse të njësive administrative, qendrë, kurvelir dhe loks, dhe njësive dhe agjensisë zbukësis, pyjeve dhe mjedisi, si dhe raportimi në mënyrë të vazhdushme për gjendjen e sipërfaqeve që janë në përgjegjësi e tyre. Monitorimi në mënyrë të vazhdushme në gjithë territorin pyjeve në zhanti i zonës problematike duhet vëjuar dhe harta me sipërfaqe toke pyjeve kulota, ku janë kultivuar ose potencialisht mund të kultivojnë bimët narkotike, ku do të angazhojnë strukturat përgjegjëse të bujqësisë, të mjedisit, bashkëpunimi me policinë dhe këtu gjithashtu falenderoj bashkëpunimin me që kemi pasur me policinë dhe me drejtorinë e policisë qarë. Sensibilizimi i komuniteteve në të gjithë zonën që është pretenduar dhe është parë mundësia e këtij risku të lartë. Sidomos në dy vitet si gjithë ne situata e COVID-19, po kjo e lidhur domosdoshmërisht me problematika e dhunës në familje. Rritja e këtij bashkëpunimi midis institucioneve përgjegjëse për mbrojtjen e jetës së qytetarëve, marrja e masave për të bërë pjesë të programeve familje, subvencionimin e qiras të shtëpive, programin e ndihmës ekonomike nga fondet e bashkisë, problematika të ndihmës për krahjes fëmijëve jetim apo të fëmijëve të mbetur pa prind nga zgjidhja e martesave, lufta kundër ekstremizmit të dhunshëm, problematika të fenomenit të braktisjes shkollës nga fëmijët 6 vjeç deri në 14 vjet dhe rehabilitimit dhe sistemimi në kohë pjesëme në punë. Drejtori i policisë vendore në Gjirokastër, Bledar Çeliku, u shpreh se në këtë institucion funksionojnë struktura të posaçme për sa i përket rritjes së efikasitetit të marrëdhënieve polici-komunitet. Në fokus të punës tonë ka qenë dhe rritja e ndërgjegjësimit publikut për parandalimin e veprave penale të lehta, si dhe sjelljeve antishoqërore. Kjo është realizuar nëpërmjet intensifikimit të programeve të edukimit publik në institucione arsimore para-universitare dhe universitare përmes bashkëpunimit efektiv me institucionet të arsimit dhe organizatat e shoqërisë civile. Janë zhvilluar njësër fushatash ndërgjegjësuese në lidhje me parandalimin e veprave penale dhe sjelljeve në dëm të shoqërisë, veçanërisht radikalizmit dhe përfshirjes në krimeve të dëmiturve dhe të rinjve. Kjo në sajtë të takimeve në institucionet të arsimore para-universitare me nxënës e student për informimin lidhur me pasojat nga përfshirja në veprimtari kriminale. Prioritet tjetër i punës së strukturëve drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër ka qenë dhe parandalimi, hetimi dhe adresimin e të gjithë institucionet përgjegjëse i veprave penale në fushën e marrëdhënieve familjare. Duke kushtuar një rëndësi të veçantë grupeve vulnerabël, siç janë të moshuarit, femrat dhe të miturit. Ndryshimet ligjore dhe strukturore. Puna sensibilizuese dhe ndërgjegjësuese e bën këtë drejtim për të trajtuar dhunën familjes si një çështje të drejtave të njerëzit dhe shëndetit publik dhe jo si një çështje private, ka çuar në rritjen e besimit të viktimëve të dhunës familje për denoncuar rastet që në fazat e para të shfaqjes së saj. Qëtë këti viti janë përmbushur me sukses detyrat institucionale për rritjen e rendit publik, parandalimin e goditjen e ndarjes kriminale, rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, si dhe është fituar një përvojë shumë pozitive në menaxhimin e situatës së rendit publik gjatë zhvillimit të aktiviteteve të rëndësishme dhe masive. Nuk mund të mos përmendim këtë takim punën e mirë të bërë nga policia për mbrojtjen e procesit zgjedhor, e cila është vlerësuar pozitivisht, si dhe për mbrojtjen e fushatës elektorale për zgjedhjet 25 prillit, ashtu dhe për garantimin e rendit gjatë procesit të votimit dhe numërimit. Prioritet gjatë këtij viti ka qenë dhe planifikimi dhe zbatimi i masave për garantimin e rendit publik dhe rritjen e sigurisë në zonat rrugore, në zonat turistike. Duke përmbushur me sukses detyrat institucionale për parandalimin e veprimtarisë kriminale, rritjen e jetës dhe pronës publike e private, si dhe drejtimin e trafikut rrugor në akset rrugore kryesore dhe ato që lidhen me zonat turistike. Më poshtë, do ju paraqes një pasqyrë të shkurtër të treguesve të kriminalitetit për vitin aktual ose për periudhën aktuale në krahasim me vitin paraardhës, për urën paraardhës. Lidhje me veprat penale të kryera në lidhje me mbajtjen pa leje, ndërtime të palishme, dhunën familje, shkelje të rregullave qarkullimit rrugor dhe vepra penale në lidhje me rendin dhe sigurinë publike. Aktualisht deri tani janë të evidentuar 715 vepra penale, të cilët janë zbuluar 648 ose 90.6% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2020, janë evidentuar 219 ose 23.5% vepra penale më pak.
janë evidentuar 42 vepra penale për mbajtje pa leje, ndërtime të paligjshme, vepra penale kundër punonjësve të policisë dhe autoriteteve të shtetit, janë zbuluar 71 ose 96% të tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2020, janë evidentuar 30 ose 28.8% vepra penale më pak. Vepra penale ndaj dhunës në familje dhe trajtimit të mjetërve. Janë evidentuar gjithsej 19 vepra penale, nga të cilët janë zbuluar 19 ose 100% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2020, janë evidentuar 16 ose 45.7% vepra penale më pak. Nga strukturat policore të drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër, janë trajtuar 14 raste me të miturit, nga të cilët 2 raste dhunë familje, 6 raste e braktisje të fëmijës, 6 raste të ngacmim seksual me të mitur, në bashkëpunim me aktorët e mekanizmit referues shërbimit social, njësinë e mbrojtjes së fëmijëve dhe organizatave qeveritare. Është bërë një punë shumë e mirë për marrjen e masave dhe vendosjen e mbrojtjes mirëhershme të fëmijëve, plan individuale për trajtimin psikologjik, vizita në familje si dhe ndihmë ekonomike për familjet e tyre. Lidhje me shkeljet e rregullave të qarkullimit rrugor, janë të evidentuar gjithsej 43 vepra penale, nga të cilët janë zbuluar 43 ose 100% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë të 2020-s janë evidentuar 1 ose 2.2% vepra penale më pak. Aksidente rrugore me pasoja të rënda janë 5 raste ose njësoj me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar dhe masa administrative 766 masa më shumë se viti i kaluar. Rendi dhe siguria publike. Telefonata nga publiku gjithsej 6214 ose 12% më shumë se njëjta periudhë të krahasuar në vitin e kaluar. Në portalin Komisariatit Digital janë evidentuar 412 njoftime nga publiku ose 11% më shumë se njëjta periudhë të krahasuar me vitin e kaluar. Për menaxhimin e aktiviteteve të ndryshme për sigurinë e rendit publik janë kryer 3728 aktivitete shërbime mbështetje ose rreth 11% më shumë se njëjta periudhë të krahasuar me vitin e kaluar. Të nderuar, policia e shtetit nuk është ruajtësi vetëm i ligjit dhe i rendit. Të gjithë institucionet dhe të gjithë anëtarët e komunitetit supozohet dhe kërkohet të bëjnë aleat aktiv në përpjekje për të rritur sigurinë dhe përmirësuar cilësinë e jetës. Në përfundim, duhet të shtrojë nevojën e forcimit bashkëpunimit dhe marrjes së përgjegjësisë dhe llogaritënies të gjithë institucioneve përgjegjëse për të punuar së bashku për një koordinim më të mirë të gjithë me mekanizmeve në nivel vendor, pasi jemi jo pak. Ndër këto, unë do të përmend dhe fshiellët vendorë të sigurisë publike, siç përmend dhe prefektit, cilët janë një mekanizëm koordinues, identifikues dhe menaxhues në nivel vendor, mbi problematikat që lidhen me sigurinë e komunitetit. Duke ju falendur për vëmendjen, shpreh dhe garantoj për dispozimin e strukturave të drejtorisë vendore të policisë Gjirokastër, se do të punojmë të gjithë bashkarisht për të bërë jetën e qytetarëve më të sigurt. Gjatë takimit përfaqësues të organizatave jo qeveritare që merren drejt për drejt me grupe të ndryshme vulnerabël, thonë se bashkëpunimi me institucionet bashkiake, por edhe me policinë kufitare dhe ato vendore, ka qenë frytëdhënës duke dhënë rezultate konkrete për këtë fenomen. Ne kemi një mision dhe misioni tonë është edukimi i brezave me vlera të larta të qytetarisë dhe investimi në ofrimin e shërbimeve për të krijuar gjithnjë infrastrukturën e nevojshme për të gjithë target grupet. Ky mision është jo vetëm detyrim, por edhe një investim për të cilën ne të gjithë duhet që të kontribuojmë. Kjo është jo vetëm detyre institucioneve publike, por dhe detyrimi ynë si pjesë e shoqërisë civile dhe organizatave jo fitimbruese. Fal mekanizmit të menaxhimit në nivel vendor, ne jemi pjesë e ofrimit të shërbimeve dhe menaxhimit të rasteve, jo vetëm për shtetasit shqiptar, por edhe migrantëve që vinë nga vende dhe rajoni, kryesisht për fëmijët, gratë e dhunuara, por dhe personat me aftësi ndryshe. Kemi pasur një bashkëpunim të shkëlqyer gjatë gjithë këtyre viteve dhe Gjirokastra ka qenë një ndër shembujt më të mirë në gjithë Republikën, përsa e përket trajtimit dhe sidomos në pjesën ligjore dhe përmbushjes detyrimeve që Shqipërisë vinë nga konventa e vitit 1951 e Gjenevës, ku ne jemi frymëtarë. Kemi bashkëpunuar shumë mirë me përfaqësuesit e bashkisë, me përfaqësuesin e një MF-s, i cili ka qenë, sipas të gjitha pjesëve domosdoshme ligjore, ka qenë prezent në çdo intervistim që është marrë për fëmijët të vegjil minor të pashoqëruar ose të ndarë nga familja, sepse ta janë një target group shumë i rëndësishëm dhe shumë vulnerabël, të cilët mund të jenë pjesë e trafikimit ose pjesë e gjërave të tjera. Kemi bashkëpunuar shumë mirë me spitalin, me njësit
e drejtorisë së shëndetit publik, këtu të cilët janë përgjigjur gjithmonë për çdo problem shëndetësor që ata kanë pasur, dhe sidomos me qendrën e bashkisë. Qendra e përkohshme e bashkisë, domethënë ku ne kemi strehuar një pjesë të familjeve ose familjarëve në nevojë dhe të fëmijëve të pashoqëruar, na është përgjigjur në 24 orë 24 dhe më shumë se sa ato 72 orë që ligji parashikon, ata kanë qenë gjithmonë gati për të strehuar dhe për të tregtuar fëmijët dhe kategoritë vulnerabile. Drejtuesit e institucioneve publike e kanë vënë theksin tek rritja e ndërgjegjësimit dhe edukimit, duke nisur që nga nxënësit e shkollave e deri tek iniciativat me projekte të ndryshme. Në këtë kuadër, një vëmendje e veçantë është kushtuar jo vetëm rritjes së numrit të mësuesve ndihmës, por dhe zhvillimit të tyre profesional. Roli i mësuesve ndihmës është vendimtar në lidhje me mbarbajtjen dhe mësimin e nxënësve dhe kryesisht të nxënësve me aftësi të kufizuara. Prania dhe puna e 29 mësuesve ndihmës krahas mësuesit të klasës apo të lëndës leftëson në mënyrë të ndjeshme integrimin e 41 fëmijëve me aftësi të kufizuar në ambientet e shkollave tona, duke u afruar atyre një arsim më cilësor. Së bashku ndihemi më mirë, unë jam pjesë e botës së madhe, pikturoj botën time, prindërimi një proces plot sfida, janë këto aktivitetet realizuara në kuadër të gjithë përfshirjes. Një rol të rëndësishëm në partneritet ka luajtur dhe psikologu dhe oficeri sigurisë. Vlen të përmendet këtu rëndësia e psikologut të shkollës, trajtimi i rasteve të veçanta, si dhe takimet sensibilizuese të organizuara me nxënës, prindër, mësues, por edhe me anëtarë të komunitetit. Prezenca e psikologut në shkollë do të thotë identifikimi problematikave të nxënësve, parandalimi rasteve, si dhe forcimi i terreneve rrëshqitse të situatave të paraqitura, që shpeshherë janë të vështira. Fokusin e ndërveprimit dhe bashkëpunimit të kemi tek organizmat jashtë shkollës, dhe një rol të veçantë këtu dhe një falënderim të veçantë kemi për policinë e shtetit, të cilët me seriozitet dhe rigorozitet kanë mundur të kushtojnë rëndësi misionit thelbësor të tyre, qetësisë dhe respektimit të rendit, por përtej kësaj kanë mundur të përkushtohen si një sistem çelës bashkëpunimi me komunitetin shkollor. Udhëto i sigurt, respekto rregullat e qarkullimit rrugor, mos hesht, thua jo trafikimit, drogat dhe substancat narkotike vrasin, dhuna në familje dhe pasojat e saj, denonco, të miturit në konflikt me ligjin, të drejtat dhe përmirësimin standardeve. Këto kanë qenë disa nga shumë takimet organizuara në bashkëpunim, takime të cilat kanë sensibilizuar dhe kanë drejtuar optikën qendrore të komunitetit gjirokastrik në bërthamë me kësaj shoqërie familje dhe hapën kyçe dhe esenciale të saj fëmijët. Do mos do shmëri, sot më shumë se kur. Me që se distanca shkollë, familje është në dy format. Është në formatin fizik, ta distancë fizike, i disë cilave me disë kërët dy institucione shumë të rësishme, janë shkylla të shëgërisë, kemi rrugë, kemi trafiku në një kuë, kemi pengesa të ka të cyrë, kemi vështirësi, gjithashtu kemi depresion në tjetër psikologjit, kemi jenë nga terenet e pa regulluara, nga zhurmat e të tjetë. Pikrish në këto dy fusha, ne kërpojmë ndihmën e këtyre bashkëpunëtorëve. Në ndërveprimi në këto fusha, sigurisht që do të bëjtë pa ndjeshme distancën, edhe fëmijët do të kalojnë në letë, po sigurisht që ne do të kemi qytetarë 24 orë, dhe 21 qytetarë me ofë pjeqë. Po të mos ju shkëpru të kësaj dinje, duke përmbyllur dhe fjallën dime, do t'i ftoja të gjitha institucionet. Jo vetëm në kuadrët e shkollës të në komunitarë, po edhe në gjitha institucionet e tjera, që t'jen pjesë edhe e artimit të planet. Këto komunitet, si që thash dhe më përpara, janë shumë specifike grupet me cilat e punojnë, viktimat e dhunës dhe trafikimit, të dhunës në marrëdhënie familjare dhe me bazë gjinore, kemi familje në kushte të vështira ekonomike, sepse dhuna më e madhe është dhuna ekonomike. Këte i burojnë me dojë shumica e gjitha pasojave dhe gjërave të fuqia. Kemi fëmijët në risk dhe këtu kemi disa grupet të rezikuara, kemi fëmijët në situatë rrugë, fëmijët e paregjistruar, kemi fëmijët viktima të dhunës dhe si kundër kemi gjuar ditët e fundit, por edhe në qarkun tonë kemi gjuar disa raste të cilat me njëherë drejtoria policisë të ndërrujtë janë për bashkë për t'i zgjidhur, vazhdojnë ende të ekzistojnë edhe të na rrezikojnë jetën, familjen edhe shoqërinë në tërësi. Në këtë takim, pjesë u bën edhe përfaqësues të ambasadës suedeze që kanë dhënë mbështetjen e tyre në këtë drejtim me projekte të ndryshme.